Jetë bashkëshortore, do të thotë short i përbashkët. Dhe duhet kuptosh që mbas vitit parë dhe vitit dytë, se martesa Po është mirë, pra, se unë kam kaluar 12 vjet. Angela, martesa është një fuqi e mbushur me mut. Nuk jam dakord. Jo, Ka dy nuk jam gisht dakord. mjalt sipër. Jo, s'jam dakord. Dhe mbasi mbaron Nuk dy e shoh gishtet e kështu. mjaltit, Nuk vazhdon beso- ha mutin deri në fund. Jo, Tashti, fare, ty fare. mbase të ka ra fuqia mbrapsht ka humbur mutin që në fillim. Jo, fare, Po as dëgjoj në mu fillim, që jam as- të të thonë. Unë në Tashti, fund pata masi një fillon, zhgënjim, po. Masi fillon pjesa mas mjaltit, të gjithë familjet duhet kenë parasysh që shorti i përbashkët Po, duhet jo, fillojë pra, jo. jeta lëshimeve reciproke. Jo. Se po nuk ishte jam lëshimet dakord. reciproke, do shkatërrohen Ja, që më dëgjoj, më gjithë dëgjoj me çiftet do vëmendje. shkatërrohen. Së Bledi shkallët do të e mbarohet, lëshimet. ky s'do martohet. Jo, pra. Po ky ngeli nder. Jo, po Ngeli shiko, nder. shiko, të them një gjë. Se mua më vjen keq se, okej, Jo, ju mos vi keq. Jo, ju Lutem, jeni mu më vjen keq. Prit. Se Po të unë- drejtoj me ti. unë Ti je jam njeri alaj shumë i dashuruar. fortë, shumë bukur.